Chama a carne, bia, bia. Hoje que eu sou lá, hoje é minha. Recisemos de chifrelia. O sai madre, hoje é minha. Ekipi Bora Fashion nga Kosova i ftuar nga Këshilli i Pakicës Kombëtare Shqiptare të qytetit të Zagrebit në Kroaci me kryetar Dr. Gzim Regjepi hapi ekspozit me fotografi të Shkëlqen Regjës dhe sfilat mode me veshje popullore tradicionale shqiptare të dizajnerës dhe etnologës Bora Balaj, të gjithë këta të shoqëruar nga ekipi i televizionit Syrivision. Jo rastësisht, i ftuar nga ambasada Republikës së Kosovës në Zagreb, në takimin me komunitetin shqiptar të Kroacisë, ishte edhe kryeministri i Kosovës Hashim Thaçi, i cili ndodhej në Zagreb në kuadër të vizitës së tij zyrtare. Në Zagreb, dhe një vizitë zyrtare në shtetin që mbe shteti shumë fuqishëm Republikën e Kosovës dhe shqiptare gjithmonë. Kroacia ishte për vendet para që njohu Republikën e Kosovës. Prandaj, në emër të qeverisë Republikës e Kosovës, e mund të themë në emër gjithë shqiptarve, e falenderoj dhe i jemi mirënjohës gjithmonë. Qeverive kroate dhe popullit kroat. Qeveruar e praneshëm, bashkëpartëtar ju drejton, roli juaj për lirinë e Kosovës ka qenë jetik, për lirinë e Shqiptarë. Roli juaj është historik, për Republikën e Kosovës, për shtetin e Kosovës. Ka qenë jashtëzakonisht një rol i fuqishëm edhe për lirinë e Kroacisë, shlirinë e Kroacisë. Dhe sante, kur ju mesin tuaj, kujtoj me respekt të lartë a sakrifisit gjithë atyre luftëtarve, gjithë atyre njerëzve, që dhanë gjithë shka për lirinë e Kroacisë, e pastaj ju bashkan gjithën kur edhe momenti edhe luftës në Kosovë për liri dhe pavarësi, kujtoj njerëzit që jetuar, e studiuar, e vepruar, edhe në Zagreb, intelektuale shumë veprimtar, që nuk e ndarur kurrë në organizimet të ndryshme, si që përmendi edhe kryetari Bandis, prej klubit e studentëve, qysh tërët për të vazhduar në organizime tjera, edhe kundërgjimit komunist,
por mbite të ka në domës dëshmërin për liri e Kosovës, për liri e Shqiptare. Të ndëruar të prane shumë. Kjo vizit dhe kjo takim sonë të këtu që jemi, është një moment historik për gjithë Shqiptare. Jemi në prag të festimit të 100 vjetorit të pavarësisë e Shqipërisë dhe 5 vjetorit të pavarësisë e Kosovës. Për lirinë e Kosovës, ju keni dhërë gjithë shka. Keni ndarë edhe kafshatën e gojës, lasofë dhe tuja për t'i kontribuar rezistencës në Kosovë. Vetëm ne, si Shqiptarë, kur u bashkuam, kute që jetëm, qofë Kosovë, qofë Shqipëri, qofë Malëzi, qofë në Preshevë, dhejtë dhe Bëherës, qofë në Macedoni, kur ndodhi këj bashkim, i munguar për një shekull të tërë i Shqiptarëve në rezistencë, kundër servisë, atëhere, me ne u afruan, në apesuan dhe në mbështetën fuqishëm, edhe shtetet e bashkuarat e Amerikës, edhe bashkimi Evropian, edhe NATO. Dhe ne fitua, sot Kosova është vend sovran. Ambasadori Republikës të Kosovës në Kroaci, Valdet Sadiku, tha se mërgata shqiptare këtu e vlerëson lartë vlerat e traditës kombëtare shqiptare. Pritëmimi punës, misionit diplomatik të Republikës Kosovës, në Zagreb kemi pasin rrumë të malë vizitash. Dhe shtë dhe një munduat që në agenda fyrtare të informojnë për atikimi atë takimet me jure si pasi shqiptare këtu, si komunitet shqiptare në Kroaci. Do njerë kemi qenë në shumë, do njerë në pak të sukseshëm. Në rastin vizitës e primë ministri ta që kemi planifikuar që të organizohen bashkë vërë në takim të veçan, gjithë që besoj se kemi arritur sonde së bashku me këshidhën e fakisës kumëtare shqiptare të qytetit Zagrebit, të kryusuar nga zotik Zimre Gjepi, dhe me shoqatën e grave shqiptare të Zagrebit Drita, të udheshën nga zonja Dorotea Kerni. Interruar në primë ministrë, dëshiroj që para jush sot i parenderoj gjithë antarët e këshillit, partisës kontare, shqiptare, qytetë Zagrebit, dhe kryesusin e saj, zotin Zim Regjepi, për punën e tyre të shkëlqyeshme që po e bëjnë për avancimin e të drejtave dhe pozitës së shqiptarëve në përgjithësi. Me antarët e këtij këshilli dhe potencialin e tyre, intelektual, njerëzor dhe kombëtar, duhet krenojmë gjithë, ashtu si krenojmë edhe me gjithë shqiptarët në tërë territorin e Kroacisë. Po ma parësysh nëse ata nga Istra, nga qyteti Zagrebit, Rijeka, Osijeku, Splitja apo Dubrovnika. Dëshiroj të falenderoj edhe stafin e ambasadës tonë që për një kohë kaq shkurtër ka arritur të arranjojë dhe program të mirë në rastin e vizitës tuaj. Doktor Gzim Regjepi, kryetari i Këshillit të Pakicës Shqiptare në Republikën e Kroacisë, shpalli të hapur ekspozitën e veshjeve tradicionale shqiptare, vlera të cilave është mjaft e begat, e të cilat me mjaft sukses na i prezantuan artistët gjakovar. Në takimin e rastit që Ambasada Republikës Kosovës në Kroaci organizoi me kryetarët e shoqatave shqiptare, me komunitetin shqiptar në Kroaci, rreth organizimit cik bëjmë dhe që të bëjmë që edhe kryeministrit edhe qeveria e Kosovës në burët me ne, si ne që burëme me ta, këshili i pakicës shqiptare që të Zagrebit, organizata e grave shqiptare të Zagrebit Drita dhe Ambasada e Republikës Kosovës në Kroaci organizon një ekspozit qitë vjetore me veshje kombëtare etnokultura në shekuj e u dhe heqën nga Shkëllzena Rezha dhe Bor Bale. E njëtë ekspozitën dhe ruar ishte planifikuar që të hapet solemnisht nesër në ora 16, por edhe të hapet sonde dhe hapet Kryeministri Republikës Kosovës Zoti Hashim Thaqi. Shqiptarët, komuniteti Shqiptarë në Republikën e Kroacisë ka një relacion shumë të mirë me organet lokale dhe qeveritare. Mendoj që gjdoherë kur vinë për prestare dhe qeverive tona, kanë mundësi të falendrohen për qita të që bënë ato për ne. Në këtë takim morën pjesë shumë personalitete kroate dhe shqiptare, përfaqësues të shoqatave shqiptare të Kroacisë, biznesmen dhe antarë të komunitetit shqiptar.
Përshëndetje të nderuar shikues, jemi këtu në qytetin e Zagrebit, ku pas pak do të hapet ekspozita me veshje kombëtare të dizajnatorës dhe etnologës Bora Balaj dhe Shkëlqen Rexha, fotografisit tonë të mirë njohur. Ekspozitën e mundësoj këshilli i pakicës kombëtare të Zagrebit, të cilët i falenderojmë. Ju lëm ta shihni këtë ekspozitë. Në salën e koncerteve, Vatroslav Lisinski në Zagreb për nder edhe të vizitës së parë të Kryeministrit të Kosovës u hap ekspozita fotografike e veshjeve popullore të Shkëlqen Rexhës dhe sfilata me veshje popullore shqiptare, koleksion i dizajnerës dhe etnologës Bora Balaj. Organizator të këtij evenimenti ishin Ambasada Republikës së Kosovës, Këshilli i Pakicës Kombëtare Shqiptare të Qytetit të Zagrebit dhe Shoqata Agrave Shqiptare të Zagrebit Drita. Prezentimi bëhet sonte me ekspozitë të veshjeve me fotografi, të punuara me dizajn, shumë të përsosur nga dizajneri dhe fotografi zoti Shkëlqen Rexha. Sonte me këtë ekspozitë dhe silat do të prezentohen veshjet shqiptare të trojeve tona nga Kosova, Shqipëria dhe Maqedonia. Këto veshje i kanë rezistuar kohës dhe ruitur me kujdes nga gjyshet dhe nënat tona. Ato janë trashëgimia kulturore e të përve tanë, të cilat i kanë ledhur me përkujdes të veçantë etnologja dhe dizajnere zonja Bora Balaj. Ju uroj shumë sukses, gjithashtu i përgëzoj shumë autorët e kësaj revija, apo ekspozite, zotin Shkëlqen Rexha dhe zonin Bora Balaj, që në një farë mënyrë ne kanë afruar pak për disa momente bileson të për këto që asë nga kanë afruar atë dhe më tonë. Përshëndet dhe privilegj për ne që në ndenoni me pjesëmarin të vajsonte, prania juaj këtu i bën më të rëndësishme për pjekje tona për të festuar me dignitet të gjithë së bashku festën jubilare të qytetore të pavarësisë. Ne që puno govoriti, Jo sa samo reç parë e që nësë posjedot si veliko prijatelj. Më vjen mirë që mund të ju përshëndes në emër të kryetarit të komunës e Zagrebit, zotri Milan Bandic. Kisha pas dëshiren që ky shoqërim i yni të na mundësoj në një farë mënyre të njohim më mirë kulturat, kjo ekspozitë të cilën po shohim sot vetëm përmes një shikimi të shkurtër po na tregon një pasuri të madhe. Kisha dash që sa më shumë të njohim njëri tjetrin me kësilla e organizimesh. Si zakonisht, kjo ceremoni filloi me përshëndetjet e rasti duke vazhduar me sfilatën në të cilin u paraqiten veshjet të krainave shqiptare nga të rinj shqiptarë që studiojnë në Zagreb. Gjatë kohës së sfilatës, zonja Bora Balaj me korrektësi dhe profesionalizëm bëri prezentimin e eksponateve të këtyre veshjeve duke treguar se cilës krain i përkasin dhe lashtësinë e tyre. Ekspozita tona i kemi partë në një pjesë të Evropës. Këmë të sonte është, unë themë, ekspozita 20 jashtë trojeve shqiptare. Kjo ekspozita që përdojnë është ekspozitura edhe në muzeun e tretë në botë, në Borës, në Suedi. Është prezentuar edhe në Zvicë, në Denemont. Po ashtu kemi prezentuar edhe në Austri, ekspozita veshje tradicionale shqiptare. Kemi prezentuar në Maqedoni, në 20 vjetorin e festivalit Kënga Jonë. Kemi pas rreth
të ekspozita në Shqipëri. Tani kemi një punë, i cili part veshën tradicionale të Ukrainës së Tuzlenit. Veshja daton rreth 130 vjet më vjetër dhe është origjinale. Falenderojmë edhe qinat dhe vajzat cilët i bartin të veshë sonë të para jush. Kanë emocion, mirë po, kalojnë. Nga viti 2000, unë kam mbledhur veshjet në shtëpi, fshat në fshat. Edhe pse ishte shumë e vështirë, sepse Kosova ka qenë e gjegur, unë kam qenë shumë e motivuar pas veshjes tradicionale, pasi kam diplomuar Institutin e Modës si mama dhe në Tiranë. Dhe të rejta një kom realizuar të bashkojë në të 130 veshje kërkare nga qita trojët shqiparë. Tani para jush është një vajzë me veshje njusësh nga Mirdita e Shqipërisë, Mirdita ka një tradit shumë vjeqare, edhe në 4.000 vjetë ruan traditën. Kjo është veshje 70 vjetë e vjetër. Dhe falendroj shumë këtë vajzën që e barë këtë veshje ka së të bukur. Në veshje mund të dalloni shumë motive i lire. Sepse sot teknikën tonë tani nuk arrin ta ruajnë veshjet
cualitetin e ngjyrës. Kjo është një veç një drenice, është originale. Është rrëtë 20 vjetë vjetër. Dhe në vetën bën një kolorit shumë të bukur ngjyra të nisë. Një veshje, është veshje shales e bajgorës, veshje originale. Nësa pjesë sa i datojnë 1920 vjetra dhe janë originale. Se cilin detale dhe se cila pjesë në veshje të sonë të paracitet, është originale. Dhe jemi shumë krenarë që tradita jonë vetëm po dënë lobim në përbot. Librin që e sonte dhe kemi prezentuar fotografit e librin e veshit tradicionale ka dalë në vitin 2009 dhe është prezentuar ju thash 20 vendet të botës, po ashtu në 2000 kopje është shpërndarë, që të musafri që vinë Kosovë, që të njerëzit atraktiv, që të njerëzit diplomacit të dërkontare, e posedojnë librin. Libri ka dhe një revolucion të në ashtu veshën kontare, sepse përmbjell disa nga veshët dhe është libri i parë me veshët tradicionale, si album që prezenton komplet original veshët tradicionale. Më pastaj u shfaq edhe dokumentari si punohet veshja tradicionale shqiptare. Prodhimi Bora Fashion me regjisor dhe kameraman Gzim Arifi. Fotografi Shkëlqen Regja, me këtë rast tha se qëllimi i kësaj ekspozite është që jo vetëm shqiptarët, por edhe popujt e tjerë të njihen me veshjet tona, me tradita tona të çmuara shqiptare. Kjo ka qenë një dëshirë jonë shumë e kamotshme, sepse si se dini mos ty politikë, Kroacia dhe Kosova ka në raporte shumë të mire, por edhe këtu ka shumë shqiptarë, por edhe gjakovarë cilit jetojnë shumë vitën zemeu. Ideatorja dhe organizatorja Ardita Lokaj u shpreh se ishte e lumtur që u realizua ëndra e saj, qëllimi së cilës ishte të shohim nga afër veshjet dhe traditën tonë kombëtare, duke mos harruar të falenderoj të gjithë ata që kontribuan që kjo të bëhet realitet. Rreth këtij projektit jemi mundu gati që një vjet, ishte shumë vështirë, por rrethanat ishten ashtot që nuk mjaftoj ke koha, organizimi,
se një ekspozit si ishte sonte nuk organizohet për një muaj, por kemi pas organizimin. Sa ka qenë e nevojshme ideja për t'i parë këtu të rinj? Ka pas nevojshme se gjenerata të reja edhe që kanë lindur këtu edhe që jetojnë këtu, që pas mendimit tim si për zhvillohet rinia këtu, besoj që kanë pas nevoj që t'informohen për pak për veshjet tona tradicionale, për tradita tona që kanë qenë për para, edhe që kanë ndru veshjet edhe që kemi hecë për para, po të kultura jonë mos t'harohet kur edhe do t'jetë ajo që është me mija sheku është e vlefshme. Mas pari unë e kom hullum tu, gati që një vjetë, se kush miret me etnologji, veshjet e shumë ta po ashtu edhe me fotografi, me veshjet tradicionale. Me në fund t'i gjeta materialet e shumë ta nga dy artistat, nga Kosova, nga Gjakova, që mi afrun, do më thonë mi afrun ato materialet që kisha dëshirë që t'i prezentojmë edhe ne këto. Dëshira ime u realizu me në fund, edhe qëllimi ishte për mi ju tregur të rive shqiptarve që jetojnë në Zagreb për tradita tona, veshje tona kombëtare nga të gjitha trojet shqiptare. Ndërkaq, edhe organizatorët ishin të kënaqur që patën rastin të kontribuojnë për këtë eveniment të rëndësishëm kulturor. Dhe e në moment i dur më realizu këj projekt për rastin e 100 vjetorit pavarësisë Shqipërisë edhe 5 vjetorin pavarësisë Kosovës që do të festojnë vitin ashëm, kështu që mendoj se është projekti që luar në momentin e duhur edhe që luar. Sa ka që një pëlqyer nga shqiptarët këtë një projekt? Si pas kontakteve, basi që u kry projekt, kjo ekspozit edhe kjo revije modeleve të veshjes kombëtare, prej musafirve kuptova që ndonë shumë të knaqur. Patëm edhe musafir të komunitetit kroat edhe të komunitetit shqiptar prej Kroacisë. Të gjithu ndonë shumë të knaqen edhe shumë me përshtypje të mira. U hasën njohjen e kulturës tonë etnike mjaft vjetër edhe kanë shprehur dëshirë, sidomos komunitetit kroat, për një bashkëpunim të tillë më të gjan edhe më të shpesht. Emocionet e mia kanë qenë pa mas. Fotografitë janë realizuar me një dizajnim dhe mjeshtri të përkryer. Me ngjyra dhe veshjet popullore të mbledhura nga zonja Borbalaj janë të përkryera. Bile mbrëm në një bisedë me zonjën Borbalaj, kur më tregoi për, mund të themi, aventurën, thonë sa, fakt është një aventurë e bukur, ka filluar mbledhjen e këtyre veshjeve kombëtare. Shtëpi me shtëpi në Kosovë, në Maqedoninë dhe në Shqipëri, i kam thënë bravo ju qoftë. Askush nga ne nuk ka arritur, nga ne shqiptarët ndofta deri tani, ndofta të tjerë për të ardhmen do ta realizojnë, nuk ka arritur të mbledhi këtë trashëgimi të çmuar kulturore shqiptare. Bravo ju qoftë për punën që keni bërë dhe atë që do të bëni në të ardhmen. Sa ka ndikuar ky prezantim tek shqiptarët këtu në Zagreb? Ka ndikuar, mund të themi nga pjesëmarrësit që ishin sonte, fjalët ishin nga më të mira, tek shqiptarët, mund të themi se ishin dhe përfaqësues të disa këshillave dhe përfaqësues i koordinacionit të pakicave kombëtare të qytetit Zagrebit. Përshtypjet e tij ishin jashtëzakonisht të mira. Më tha që si kjo ekspozit dhe ky bashkërendim i kësaj filatës modës, ishte veçantë, nuk e ka parë në asnjë vend tjetër dhe i pëlqeu jashtë mase dhe shpreu komplimentet e tija. Gjithashtu edhe nga shqiptarët ishin të pranishëm dhe doja të theksoja që kjo është një diçka shumë e bukur. Jo vetëm për ne që jemi pak moshatar, ndofta në mosh, por për brezin tonë të ri. Japi mundësia tyre të veshin këto veshje kaq të bukura, të njihen me kulturën tonë, me kulturën e gjyshrit, stërgjyshërve tanë. Dhe në mënyrë që këta të ti trashëgojnë në fëmijët e tyre, sepse janë fëmijë që janë rritur në diasporë, ndofta këto veshje si kanë para asnjëherë në jetë të tyre. Dhe japin mundësia tyre të pasurojnë bagazhin e tyre për kulturën tonë të bukur shqiptare. Ishte një freskim i jetës kulturore të shqiptarëve të Zagrebit.
Vërtet është vlerësim i madh nga ana jonë për punën e mrekullueshme që ka bërë ekipi realizues. Zonja Borabalaj, Shkrisen Regja dhe gjithë ekipi, kuptohet, s'po i citoj të gjithë se dhe nuk i di gjitha emrat. Prania e ekipit tuaj këtu jep e bën dhe më të rëndësishëm përpjekjen tonë për të festuar gjithë së bashku dhe më me dinjitet 100 vjetorin e themelimit të shtetit shqiptar. Shpresojmë t'ju kemi pranë përsëri midis nesh pra dhe ti përsërisim aktivitete të tilla. Svaki kulturni događaj koji se događa u Hrvatskoj je od velike značajnosti za albanski narod. Çdo ngjarje kulturore që ndodh në Kroaci është me rëndësi të madhe për komunitetin shqiptar. Jemi aktiv dhe bëjmë shumë aktivitete për shqiptarët në të gjithë botën dhe këto projekte janë me rëndësi për komunitetin shqiptar. I kao članovi svih udruga u Hrvatskoj su od izuzetnog značaja za albanski narod. Etnokultura je uvek zanimljiva za... Etnokultura është gjithmonë interesante për trashëgimin kulturore dhe ruajtjen e identitetit, jo vetëm të shqiptarët, por edhe të kulturat e tjera. Duke pasur parasysh që qytetarët e Zagrebit dhe populli kroat pak din për kulturën shqiptare, kjo është një nga të arriturat më të mëdha që kemi patur. Pat interesim të madh edhe nga instancat shtetërore, kështu që mendojmë se kjo ekspozit ishte goditje e duhur. Këta miq, ne i presim që një kohë të gjatë me një ekspozit të mrekullueshme, andaj shpresojmë që do të vini përsëri me ekspozitat të tilla. Edhe vetë fotografit të cilat i kanë shënuar këto veshje popullore dhe kulturën të cilën ju e ruani në Kosovë. S'kan fjalë, faleminderit, ekspozita ishte e mrekullueshme. Njerëzit kanë qarë duke i parë këto veshje, ishin të mrekulluar, ishin të mbushur me emocione. Naravno da je svaka kultura, što se tiče omanica, u gradu Zagrebu poželjna. Fotografitë e punuara me përsosmëri e profesionalizëm të ekspozuara në panelet të kësaj sale tërhoqën vëmendjen e shikuesve shqiptar e kroat. Kjo aktivitet është diçka që i ka mungua kroatëve për të na kuptua dhe për të na pa, për të na prek në vazhdimësi. Veshje tradicionale shqiptare, këtu janë paraqit një pjesë aty në veshjeve, janë mjaft stigmatizuese në formën më pozitive të saj. Është një kallëzim i natyrshëm i zhvillimit dhe i rritjes shqiptare në për këtë veshje. Ato janë të bukura atje ku kanë lindë, po më të bukura duken këtu. Ideja e zonjes Bala është një ide që duhet ka përcyer kufit jo të Kroacisë, por duhet ka përcyer edhe kufit evropian për t'i shpjeguar dhe për ta ofruar shqiptarin aty ku mungon. Natyrisht shqiptari nuk mungon, shqiptari gjithmonë është aty ku e meriton. E ne meritojmë që këto t'i shohin sa më shumë njerëz, sa më shumë kultura, sepse vetëm në atë mënyrë kur krahasohna me tjerë do të shohim se ku gjendemi ne. Dojmovi su prekrasni, oduševljena sam, jako počašćena. Përshtypjet janë të mrekullueshme, jam e impresionuar dhe ndjej veten të privilegjuar që kam pas rastin të marr pjesë në këtë mbrëmje. Eko etno, folklorno to taj dizajn. Ishte kënaqësi të merja pjesë në këtë vërmëndari. Kuptohet që veshjet, etnografia është pjesë e kulturës shpirtërore një populli. Edhe në këtë aktivitet u pasuruan më së miri dhe falenderoj organizatorët për këtë. Si u ndihet që veshjen kombëtare të popullit shqiptar? Unë jam ndihur shumë mirë, edhe ka pëlqyer këto veshje kombëtare. Ishte kënaqësi mi majtë këto veshje tona kombëtare, se s'kena rast mas jetojmë jashtë. E ata të cilët pasqyruan kulturën shqiptare edhe në këtë vend u shprehen të lumtur. Sonte këtu në Zagreb kemi qenë edhe vetë befasuar nga përshtypjet e njerëzve, nga ordhja atyre masive dhe nga pjesëmarrja atyre nga Zagrebi, nga qytetet e tjera të Kroacisë, po ashtu edhe nga Slovenia. Kemi edhe ambasadorin e Shqipërisë nga Slovenia që erdhi sonte për ta vizituar ekspozitën. Ideja ishte shumë e qelluar. Kishin nevojë populli shqiptar këtu që jetojnë, që të njihen më afër me traditën e veshjes kombëtare, me identitet, me motivet e veshjes kombëtare dhe preken për së afër me 12 veshje kombëtare.
A keni pasur mbështetje nga populli shqiptar këtu? Këtu na kanë mbështetur dhe na kanë pritur ambasada e Kosovës këtu. Ambasadori vet, mbrëmë ekspozita e shpallur e hapur me rastin e ardhjes së kryeministit të Kosovës këtu. Këshilli për pakica zoti Gzim Recepi i cili na ka përkrahur, Ardita Loka e cila ka qenë iniciatorja kryesore që ne të jemi pjesë e këtij evenimenti kulturor me rastin e 100 vjetorit të pavarësisë së Shqipërisë. Po ashtu edhe shoqata Drita, shoqata gruas këtu në Zagreb, Melita, këtu të gjitha veshjet u pëlqyen jashtë masë dhe kishin dëshirë që të kishim sjellur më shumë veshje, mirë po që të sillim veshje më shumë nuk është e mundur sepse ato veshjet dëmtohen, janë gjitha origjinale dhe nuk mund t'i prezantosh gjitha veshjet. Ne përmes fotografisë bashkë me zotin Shkelzen kemi sjellur rreth 55 veshje këtu sonte që do rrin 3 ditë të ekspozuara në ambientet të Pallatit Kulturës në Zagreb në Lisinski dhe mendoj që është një arsye për të parë, për ta vizituar ekspozitën dhe për të njohur sa më afër me veshjet e trojeve tona shqiptare. Ne kemi pasur mbështetjen e kuvendit komunal për ardhin tonë këtu televizionit Syri. Falenderojmë shumë dhe jemi mirë njohës. Të them drejtën, unë ndihem jashtëzakonisht mirë, sepse unë mendoj që ekspozita u prit jashtëzakonisht mirë, gjithashtu u prit sfilata. Fatmirësisht kishim njerëz që nga Kroacia, Shqipëria, Slovenia, kishim shumë ambasadorë të ndryshëm Slovenisë, Shqipërisë, Kosovës. Dhe pati shumë njerëz që kanë ardhur këtu për ta vizituar ekspozitën, por edhe njerëz të cilët kanë treguar një interesim të jashtëzakonshëm për ekspozitën dhe sfilatën. Këtu unë në radhë po do doja të falenderoj Ardita Lohë, me nënën e saj Gonja, të cilat na mundësuan që të jemi ne në Zagreb, sepse ato ishin iniciatora për ardhin të Zagreb, po ashtu edhe të gjitha ata të cilët kontribuan për ardhin tonë këtu dhe për të realizuar këtë ekspozitë dhe sfilat madhe. Sa ka ndikuar kjo tek të rinjtë këtu në Zagreb? Po me sa pash unë, të rinjtë kanë treguar interesim, jo vetëm shqiptarët, por kanë treguar edhe këta popullë hrvat, kroat një interesim të jashtëzakonshëm dhe po thuj se tërë kohën në kanë pyetur për veshët, për bili, pak ma por kishte një vajzë cila për shkak se i pëlqej dhe gjua Shqipe dhe vesha këto, të regoj interesim se si të mësojnë gjuën Shqipe. Mënoj që interesimi është i madhë dhe jam shumë sigur që na kemi arritë cilimin tonë për cilin kemi arë këtu. Gjatë darkës të shtruar nga ana Këshillit të Pakicës Kombëtare Shqiptare, me në krye Dr. Gzim Recepi u dhanë shumë vlerësime për këtë aktivitet kulturor, i cili sipas mendimit të tyre nuk do të jetë i vetëm, por do të vazhdoj edhe me evente të tjera të rëndësishme për komunitetin e këtushëm shqiptar dhe jo vetëm atë, por edhe të Kroacisë. Me këtë rast, vlen të përmendjet mikpritja që ju bë gjithë ekipit të këtij projekti. Gjithashtu, u pritën edhe nga vëllezërit Kuzhnini, promotor e lobues për çështjen kombëtare shqiptare tashmë të njohur kudo, vëllezërit Mikele Simon Kuzhnini, duke falendëruar kreatorën Bora Balaj, fotografin Shkelzen Regja dhe ideatorën e projektit Ardita Lokaj, ju dhuruan shumë fjalë miradije për ruajtjen dhe pasqyrimin e denjë që po i bëjnë kulturës dhe trashëgimisë së popullit shqiptar.